Esnafi, esnafi fundi mbete ti Esnafi, esnafi fundi mbete ti Qështa, qështa, qështa? Hm. Dritrame. Ta shoh si duket. Ah, oh, oh, ki qerën e intelektualit ma paska. Pon. Piro Çako. Piro Çako. Oh, oh, ki gërk. Ja, kuku. Afrim Muçiqi. Afrim Muçiqi. Afrim Muçiqi. Ja, me Muçaj, Muçaj, Afrim Muçaj. Ja. Farim, na sho zoti madh që na gjithë. Lis Aslanaj. Hajde shoh na ki Lis. Emën interesant. Aha, ki kon ka i sheshët. Sheshët. Prap, asnjë i hajrit, asnjë, asnjë. O, që na gjithë, bre, o, që na gjithë. Po thu? Kush është? Basi më ja vas pam ja. Ah, Valaki njere, ata i ja. O, pe mu gojën. A këto ke fjeta, ka dale se ti përbish kit, kit sahatat, kit banakën e në munë me vitë dhe marrësh. A që kam qef ato me bateria të vogla, ku, ku, kërc, kërca të bëtë mira janë. Kërc, kërca. Këta ke fjetë më duket, a? Po, o, Sahatet, ku bojnë tik-tak, këtë ma thajnë, këtë më gjumë, këtë më një të jetë në botën që ka pru. Po, ta thejnë, a? Kap merë sa hongji të porosa e kina. A në dena të gjithë kena pas porozia, që be banë të madhe? Jo, be, ka nes bacit i vaj i naci dhe me kështa ka nes kit me teknologit në bëjnë sendet, Qa si për inati? Po s'ka qare, pa na pas në në s'ka qare. Ai ta jetën zimereka kish me këtë ndreq aty. Po. Po të lum. Du të të kallzoj një si. Qysh? Du të të diftoj një si. Që po thu? Du të të kallzoj një send. Ha, ha. Më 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 të të Ja, më stani, se që tash të më kallzon e harroj, hiç më stani, më se ki kallzon. Kom hi, ta mësoj gjuhën gjermane, se dhe hiki për këta fiu. Ti këshër mëse shqipen, ma i s'po. Shqipen. Shqipen, ne e kina shpik be, gjifoli shtaj. A po? Po. Ta mësoj shqip, na shqipen. Gjermanishtën, se do të hiki i pikta në fiu t'ja fajti të uredi. Ku, ku, që po po, ku? Ku, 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 të uredi të hi, tap gjilpona, dhe bo medicinska sestra. Ah, ah, medicinska sestra. E, pse, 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 pse i të bukë? Se nuk rrehet mo këta, nuk rrehet te ki vendi mo këta. A, je bo si ajo Schneider, ka që kep tesha. Si kush? Si ajo dorabaqepsa që kep tesha, që thëke s'rrihet këtë vend, pis vend kë. A ja bëjke këtë influencerat kanë, i kanë fajet. A këne i kështë vjedh gjysën e buxhetit. Nuk, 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 unë e para saj. Mua te kom ndau këtë punë. Pse, për ti, me pak, ti, me mgu mu, mu me mgu, E gjen një djalë. E gjen pse një djalë, e gjen shumë të mirë e gjen. Far djali beta, nuk i shosh far emna shkajnë, te dallohen pi emnave. S'ka asnjë të hajrit. Ah, no, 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 my friend, no. Don't uh, judge book by the cover. Gjithare? Gjej një djalë, mos shko jashtë, gjej një djalë, ma mirë i ti. Ata pse se gjej një për viti? A s'guxoj. Pse? Pse ha? E han. Hongsh. Hongsh sahat ataj. E pse ti menon që Hofmani ma i mirë është, a? Po Hofmani nuk më përzihet në jetën teme. Po be nuk përzihet, a ma mirë me shku atje në Gjermani me naj katun të harrum më rreth rreth ujit aty me gjitë gugutkave leblebia, a? Po ma mirë leblebia gugutkave se sa bithës hi. Po nuk shkon më ashtu? Shkon. Si s'shkon? Shkon. Shkoj ka mirë e ki. A di qysh? A di qysh? E kam një propozim e kam. Ha, hajde. E kam një propozim, pse s'i thojmë bacit, për shembull me hi 50-50, këtë çka fitohet me nda për gjysë. Ha? E, loçka vogël. Se, gjë, ha? Pa, dir sa fitush ta? 22 miliard kje qarkullim në ditë. A, 22, 22, aj, ku o kjanë, që më lë. O, besim lujtë e mensh. Pse be, shaki? Se ta kësha mu, së në ma ndryshon mendën. O, nuk ka me ta ndryshu mendën, këto janë fakte gjalla. Gjalla. Po, po te sa ma shumë që i fulish me fakte, mu qash ma shumë hipën mendja, më e thkim mendën, në t'ja fajti me të ngaren me pikta. Nuk ka dalë se ure i dhe nuk pret që ashtu që shmenon ti. Do më prese. Ure. Derët qeli ka. Po dhe. E qysh ure. Surprise! Ku jeni qarshistat më të fort, më të mirë që ju kam, se sot kërkësha një sfonim. Kërres të repovati, shabac? Po, jo me repovat, po më të thonë drejtën qash ftohti sa zemra më ka nirë. Ah. Bac, do këtë jetë na prish kohën ti. Pse? Qysh na ke pru bukë ish pat porosita? Ja, më të thonë drejtën, mora, po, mora gjysë kile mandarina. Më kujtu, ato Sabahat e qarshisë në 65-ën me babën kur dilsha përdore, dhe që të kaj bejta me shit, në tash ka deka, një, një pi vetë po shet. E ma bleke baba ka një mandarinë. Një javë ditë flegrë më flegrë e kum pas hongër. Oh, be bac, be, shumë be jetën e fshterë e keni pasën e ju. Që s'po, më falë, që s'po thu? Fshterë. Fshterë. A nuk keni gëzau be ju një herë në jetën tuj, be? Gëzau, që, që është edhe një të ta? Gëzau. A, gëzau. A veç zi e terre katërone, a? A. A, a je gëzau në e bac? A je gëzau? Unë? Po. Po, po qysh nuk po jam gëzu? Po ty fol. Po qysh nuk jam gëzu? A di kur? Kur? Kur që isha Albulenën të vetë. Ah. Që bëj kjo Albulena? E së di. Gruja vetë, vëra, gruja. A, gruja. Gruja, Albulena. Gruja. Gruja. Mua. Po. Mua. Po. Mua. Albulena, gruja, jemi na. Ka po zgërdhihi? Se s'i këshin emrat e juj, Gjanan kjo. Ti Isuf, Turkiz. Ne me këto turqizma, na qëtë fare, na qëtë. O, ba, o, bac, a ban, a ban të ndrojmë temë se menën e patët te qajo mandarina. Shka mandarina? Ti qysh bac, ti veç një pjesë e ke hongër, a? Një pjesë, Isuf. Ka ndodhë ka një herë, di veç atë longin ata të mirë të t'ja thithsha, dikur tani vendosha me hongër krejt atë flegrë, se pak. Me që ta kena rnu, jena knaq, ka pas qyret, ka pas, sa çfarë ma, sa, sa, gjysë kile me ja morë. Ma së zorë në shef të të mi qu, a, a, që ato mandarina për neve i ke ble kara? Pa për juve, për juve, që, që, gjysë kile i ko morë. Ani me karar se edhe sabah, mm -hmm. ati lukë direkt, ju banë zarar. Po dhe? Zarar, e kam një shok. Mm. E kam një shok zarari më vjen. Çka s'kena në Gjakovë. Ne kena rujt një traditë. Unë edhe rën, edhe pse kom lind në Shkup nuk e kom hek kurrë. A po, a? Po. Ani pas se na ke kallzu plot herë qët histori. Na ke na ke myt me qët histori. Të na kallzu. Po, se s'm po ndëroj, jo, një mot më humshi. Hajde. Prit, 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 taj, taj për veti ke marr hamburger, a? Jo. Hamburger? Po, era era. Era. A keni marrë pjesë në herë ju? Po. Na, unë punëtore jam pjesë. Jo, a ban, a ban veç pak, unë kum marrë pjesë, kum marrë pjesë në, në festivale, këndimit nuk më ka shku, tani kum provu nëpër patronate, jam pregadit fort me fëmijë, kështu e kum çpu. Ka dale, bas, ka dale, po tham pjesë për sahata, a keni blenë herë kështu me ardhë dugo jo. A ju duhen pjesë sahateve, ku ja duhet? Ha, i dhe sahata? A krepa, a duhen? Duhen, po. Kabla duhen? Kejt duhen, po. kejt duhen. Që ato i kam bas, do të me punu. Hajde, hani këto dhe rrekjuni punës. Që tha be? Yf ja! Qa më bësë ja, thit kanë kanë flejta! Opa, të zhikije! U, u, u. Edhe thësha qele gjami mu luftirat qe, që tash moje. Që me që perdja, që perdja me pluhën. A e pastron kush pastaj, jo? Po pse, a una, unë duhet ta fshoj atë perde, a? Ja, i bulena me ardhë, pin ballo. I bulena. No, ha, ha, ras. Mm, mm, mm. Unë bëjë. Pa je më e rosaj. Ka qafa, beri, ka qafa se shkon të poshtë, është shpesh ndodh ti. Ajë se me, me, me pas gojë që e gërmozi vetë ka shakallza. Ka njerë më banë vaki që të po... Më kalon. E, ne do të shumë të folim, se e kitë në ndajnë që folim. Mirë e ki, mirë e ki. Mhm. Hej. Mm. A ke më mërzit kur të se bosë? Baci, në te për mujnë të vdikt. Se të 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 që të buka? Në shkova në Gjermani, ho, ho. Ha, po dhe, s'ki vakt. Unë shumë. Në gji. Kam më mërzit dhe për bacin. Në pse? Pse? E ka një dhamë të altonit. Mm. Ku me ti sa pari banan. Jo, pse be mabe që ata u dhëmë? S'pe di be, ka thonë të radi. Baba vetë ja ka morë gjyshit, ky gjyshit, stër gjyshit, shë mena. Po, ndalo, mo, mo fol mo, mo fol mo, se do veli këta, do ta bëjt popullav di njojën, po, oh! Sa be, po s'ka lidhe be, ajo në një s'ka lidhe, ajo veç e lanë edhe vënën. Ah, oh, mi e A gore, a gore. Ku? E vish lut na mos me deka, ose se përbina i ka. Shpresat këtë qatë dhëmë i ka. Po, po, se ta rënë e ta oja, i ka këtë trashëgimtar, ka djalin e vet, ka familje. Kë, për të pa familje me kur në telefon se thirrin? Kur se këm pa djali vet të e thirr, i, mm. e kanë harru be, e kanë qenë këtë dyqanin këta dhe më qatë. Që? Mo! Ha? Mo! Gji mo! Mo! Mo, mo, ha! E ka një maqor. Ah. Veç atim t'ja laftë. A, po, ja len ati. Qës, ma i të e Qës. A thë ja len, ki? Ja len, ki ja len. Ki ja, thëj i natën e po. thëjve dhe ka. Si e ka vu jemin, thë? A, thë të ishëm konkur. Sa gëllom në i fikrim. Jo, fidan. Fugjish. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin mbeti. Shtëpia me dërrasa Ik më se plasa Ik më O bac, a ke ndreqë që ati sahatin se më thirrin telefon? Ja, hala së gati. Qysh së gati? Ai më tha, tha, nëse vije nuk e gjej gati, tha këtë brit kam javë thi. Një mut më hongë. Lema mu këtë punë dorë se jam mësu me kërcnime tilla me vite tana. Po bac, veç unë nuk marr përgjegjësi, ta dish. Lema mu në dorë, thash. Edhe që u hec punon ai sen se ki 100 laptopa, 100 telefona i kanë pru. Edhe kujdes mër bac se u banëm horë me njerëz. Pse? Qysh më pse? Keni shku, ja keni publiku shpotin njerit, hala pa e qitë në internet. Ah, ani be bac, këta janë sene që ndodhin, qa me bo, që tash? Ndodhin, ndodhin, po nuk kam dëshirë me ndodh, me dalë pi te dugoja jam, se po thoj masanej, Musa Esnofi nuk po i kujdesshëm me myshterit, nuk po kam besim ta. Ai, baca dhe ti. Ja, dhe une, ej, Ha? au, sot ka kësha në disponim, do hi me më shfryzu. Që e ta mora një mandarinë, e Po, shfryzova mirë, ke rastin. po. Hajde me bacën, se sot kam vendos me qarros, veç punon e punën që duhet. Mo, Po, mo, mo, bas mos na prish kohën, mo. ja, ja, kam vendos. Ha? Del ku del, shko te tasin qofta dhe merr shka doje shpirti. Ja be bas, ja be bas se ta, tasimi që, veç qofte ka. S'po më hatë më taj. Që pse ku dashte ti, mos dashte me çungë stillnis dikon, me muzikë, me ato me laqe që të me violina. Po ja be bas, kështu, a, tasimi vetë s'ka hongër sa ku më hongër unë taj. Uha, ah, s'ki fajte jo. Nuk ka mundësi më bac, nuk ka mundësi. Qa që kam ka qikin? Me pas pas mundësi, nuk ish pas problem. Hajde, rrek ju punës. Qysh po thu? Rrek ju punës, po tham. Që e bje kjo? Mu përvjel, baca, me punu. Ah. Qa e prej të gishtin a? Jo, për nuk e prej, o, Isuf. po. Nal? Nal ta shoh? Ki be bac? Jo, më do këse gjak. Po varë më i kom pas dur të ndër vite. Qa, ani, ani shka pse e pret gishtin, qa bëhet? Po jo, më shkon në spital njeri për një gisht, a, a që se pi gishtin shka s'munës me bu vaki. Qa një bo ma këtë njerëz plastikës jo rinia sotit? Gjak me pat pak më ra, po ja një veti më... Pa ti më që në luftën e dytë botërore unë sa kom luftu. Që që kon luftën e dytë botërore, baca? Unë edhe kom luftu si trimat. Qa ke bo aty? Qa, qa i ke viju ushtrisa? Qa ke bo? Unë? Po, Kom ik. Eh? as të erë marrë be baca. Ja, e bas nuk u kon, u kon lufta ashpër. Nuk e te kam prehën për të. Ti ke, a? Që unë edhe gjyshin e kom pas luftë dytë botërore, po tha mu më vrajtën. Kam të shkatu, po, po. No, na, nein. Nein, meine Liebe. Nein, meine Liebe. Nein, meine Liebe. Prit veç pak, prit veç pak. Nein, nein, meine Liebe. Qe, qe, nein, meine... Nein, meine Liebe, nein. Trauku, shh, më, më, më kaj. Nicht schlafen, nicht, nicht, më, më frek, më frek, mos u frek, hiç mos u frek, liroa kukin thëm, liroa kukin. A, mi nani, ku je nes me këtë të vekat me te, nuk të, nuk të të lonë të në Gjermani, kështu të bo. Nau. Ich bin Nani von Tetova, Ich bin Nani aus, aus Tetova. Ich bin Nani aus Tetova. Au, oj, Tetove, loçk mi. Au, që ti buj be. Au, raus do ta bëj në nanin, raus do ta bëj, nuk e dish një llaf ta thash. Hallo, hallo, ja, guten Tag, nein, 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 tranquila. Tranquila, më du. Au, pa se në mësuj, në këtë gjuhën e rëndë, se në mësuj, se në mësuj. Qëto e kam njerin tem? Po, që është? Qa është to, fiks, që është të ti? Bash, ding, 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 dong, dong, dong. Po, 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 që është to? Ka dale, ah, o Hajdar. Ujë, nani? Gjibush, a je marë? Marë, rahat, taj. Unë marë që si to, për për herë. Që dhe, a, e me ju? Si, si? A, më zë taksirate, më të shfarë njeri. A më pret, pe, te, te, te mua më shajte, a? Jo, jo, s'ma hameni, a? Të të aty, po, po, të të aty, po, të të aty. Të ka përshëndet. A gjermanisht folën, a? Allah se di, ta nullë më ka folë, veç rrafsh ja kam bo. Gjidush, far, far, far don, was wollen Sie? Duhet, ustaj duhet, nuk s'jam duhet. Ora ta zofi, ustaj, nuk s'jam duhet. Ustajin, të për Ustaj. sahatin? Për sahatin. Aha. Për ora. Aha, okej, që shtaj me një herë. Ah. Valla veç është një shpellë me pazit, ja kisha dhonë dhe një po Jo, qallë. jo, jo, shpellë. Po pe di, po për që to po tonë, që një shpellë. Oj, oj, qa mos më ka, ko fajte mrenda fqoni, na po që së për jashta. Po, Hajdar, ku si je ti? si, a je mirë? Mirë, A po lodhesh? Jo, më çfarë ti? Çe, ta përunën një myshteri masane mos thuaj se Hajdari veç dënime po po bie. Jo, kur s'kom thënë, a, shoki sa këtë lëmë koka. Nuk, nuk e di ka ka. Nuk e di ka pa të një ditë që më rrit shtëpi, e ka fillu. Bu. Ding dong ding, ding dong ding, ding dong. S'ka di s'ka më bo. E kena. S'ka di s'ka kemi. Orë në shtëpi. E kena. E kemi ka ku këta dhe. E filloi. Ding dong ding, ding dong ding. Me mendu që ka magji. E për për ti. Ding dong ding, ding dong ding. Një po. E kema hy kul, e kena di. Kul e kena di. Kul. Ah, ora. E kena di. Usta. Veç punëtor i thjesht jam. Veç, Ustaj, ustaj. veç pak, pret pak. Po bac! Bac! Ba, Cili është? që që kjo? Hajde djali mirë, shko po të mënoj. Që e amin ju? Po, shama kjo sa kjo, pse vëlla si lani, a rregulloren e keni lexu ju rregulloren? S'po më shea. Ti më rëndë djalo. O, bat, Hajdari, jo. Ani shka të koftë, hajde. Ku, ku Hajdar pak sytë e balli më bën halal. Se nuk, a di, hiç, nuk. Valla mas po ta folish tash. Mos më pas fol, shumë këtë unë me ka. O, Hajdar, mos mos ja zit madhe bacit se ato hapat në shtipjes nuk i ka pe se i ka shku për dicakin qill i ka shku. Që shë baba, a është mirë? Mirë be bac, pikur e kina mellin në të vrit me qelë, po hala s'ka qelë. A, i shkreti, u kon burri mirë, i shkreti. Ky djalë jot, ha? Jo, jo. Jo, jo, e kam gjetë null kët, me sahat në dorë, edhe e prona të te se e disha që s'ka ku me shku tjetër përveç teje. Ora. Ha, djali mirë, fol. E ke kena asë lodhë. E kena asë lodhë. Me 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 rregullu ora e kena asë. Goj, bac, që to, goj, të... Çka ka? Ora. Çka ka? Nuk e di ka ka ora. Në një ditë kena në shtëpi. E ka fillu. Ding dong ding ding dong ding ding dong. S'ka di s'ka di s'ka. Ora, e kena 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 kërku. Ka fillu. Ding dong ding ding dong ding. Ne kena mendu se magji ka me më bë magji. E s'ka di se kemi orë në shtëpi. Ding dong ding ding dong ding. Kena hy kul, e kena di. Kul e kena di. Kul. Nal. Ora. Kush më ka zemër shka po thot? Ma kujtë edhe një herë dhe që thotë. Ora. E kena gjetë ora kul. E kena gjetë ora. Tik dong ding, a nuk punon. Po nani, hajtë për provo pak. Pret, pret, shtë, shtë, unë e marr vesh, që thot, e mora vesh, më duket. Kur? Ki, ka konë në shpej. E ne ka ndej një potere të madhe. Një ding dong dong, ding dong dong dong, ding dong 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 dong, e ne ka ndej një zot çuditshëm i ka ardhë pinal, pi, Ne, ne, ne me dashëm, ne me dashëm një magji. E magji ka me ndau, magji, magji, magjistarit. E ne kur e ka pa ki sahatin, ka thënë, au, sahatin e, e ka pra këto të ndrish. A, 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 veç pak. Pse s'pe gjun me dhinë ta, kejt? Ç'më dhë që hadi? Ç'më dhë hadi? E kam parë vetë sahatin. E kam parë vetë ke sahatin. Si të ma gjut? Me mut, me mut me gjut. Si të më Pret, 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 ka dali. Ha, ki, ki thot unë të vu paguj, me të madhe të vu paguj. Traku me që traku. Edhe miliona me të nëbë di halë, mësa, që ti ti. Më fali, a vudu në unë qëtu diçka? Jo, jo, as ti, as ti. Më është me shku po qa, le këto. Ding, dang, dyr. Leje baca këtu, na e rregullojnë këto. Po ja ju orë këta, hu. Faleminderit. Hajt, hajt. Faleminderit. Hajt. Neste, neste. Nani po thea. Ti, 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 Po, po, ne. Neste. Shit, sa se. Po, jo. Ne. Mos e prek. Mos e prek. Ky baca është aset kombëtar, ju nuk e dini çfarë tingëllime ka kjo. A e di qysh bën ding dong i kësaj? Si i kishës. Uh, ti bestik pa, mo ma bëj hiçma, hiçma. Po bas, pse po more këtë rangol, pse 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 se qetë që bërllok? Po baci vun po qëto me marrë mi ndreq. Ikni. Në po ndërit e dytë. Mua be. A, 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 perden. Andaj se në ta ja. Esnafi, Haget esnafi, esnafi, esnafi fondin beti. Ja, ja, foll jam, s'muj. Kthejna më një. Hajde. O, be hajdar, hajrolla, gjikije. Kam një hall. Hall. Hall be nani pa ë në fund, hall. Oh, po ha bëj kallzo gjikije. Ka ardhë këtu me vu dënu. Ha, me na dënau. Unë thash pa le gjikije, sa për dënime. Për një me e kam be, oj nani. Për një me më e kam. Ti di që s'kit dokumentat shtaj të firmos me pi cufës, pi mu, pi, pi bacit, pi mu. Po nani, nuk ka be puna të dokumentat, oj nani. Puna se 5 minuta mas e kini që këtë sahat. E far faj kam une, unë jam punëtore. Punëtori i e po ligji i Republikës tonë, në neni 32, alinea 4 thot, është e ndalu me rreptësisht me manipulu me popullin nani. Po që ko manipulau po unë këta? Që ko manipulau 5 minuta për 5 minuta njeri e humb venin e punës nani. O, hajde si, shkrama dënimin. Dënom, me shpejnën tim ta paguj. Valla be, e ka vishe konë. Jam. Po në pak e në sojtë zmi shohësh. Të kam thonë, e di pikur, le, le këtë punë, krejt, qërën ta. Punë, mërë bësh ti atim pe dajlo, dajlo. Valla, e si gjensh ma mirë, thërrëm edhe mu vi. Halisa, Po, valla. ore, pret vetë sa të fajti kraj unë, ma ose ndit marrën me ta. Në një. Hmm. Edhe se e sos po? Një sahat. Ja, një sahat e 5 minuta, se ki 5 minuta mas. e, e, po, shpojmë kaveni, mas. ne. Nauk, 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 se full e kom. Nani, Daria ja. Ani, hajde se të ta bëj një telefon. Një me? Ma pak dënime. Perl, perl. U bac një të zmadho. Shka do me thonë art gotik, baca. Qysh? Art gotik, të së të është. Gjenerata e plastikës. Me pas kujdes, baca, se kjo është pjesë e ndishme. Ma e që O bac, po pse s'ma la mu i kam gishtat ma të hollë i kam. Qere, qere. Qere, çfarë mekanizmi të mirë ka kjo. Vish ngore çfarë zoni ka. Si. Po e menoj, edhe Kuku bac. Kuku bac si do filma. A di kur t'jetë dikush natën tërë, edhe ti ban që ki zoni si kabau i kishës, tani shlon do me kuaj, edhe a ik. me në rurë. he. A je, të kqyr çka po bëj qëtu? Pa i, po be bac, se shumë pjesë, dhe qysh më ka trullov edhe kryt më ka trullov. Shumë pjesë, s'ka. Nuk je tu më përcjell çka po çmontoja? Pa i, diçka, diçka, po munona, pick-upit do, po, o bac, mend këtë te buka i kam. O, mos e ma keq për mu. Ama, ka qa vidhën dinake? O, që? Maje të tash, ama tjetrën? E, Pincetën. A, ke nisë me më pëlqy. Ma jep këtu? Ani ma jep këtu. Baca ti nuk e di, nuk e di çfarë aseti kombëtar është kjo. Qërë tash, nga... Ah. Nga E ku e pas ka defektin o bac? Që që tash e gjonë që kjo i ka do dhëmzor, baca, që hekim që të kryt një herë i thojnë, kryt e mëdharit. Po, ha? Pastaj dalim të dhëmzor, por ne duhet ko pak. A me, a me se kishtet ma të holli, kam nashta muj me, me çmontu ma le. Isuf, ti mush me më përcjell, unë ka çmontoj, për me majt mend mos e ne ku ta montojmë. Bac, unë të kallzova, unë të jam mend këtë qanë i kam. Shejtu po? Po të këshyr, jam thonë me të këshyr. Hapi syt mirë. Maj ato pjesët. Lejnë veti dikun. O, ta moj edhe, edhe me forcë, po s'po du, e di. Ja, ja, bac, kjo e koka është shumë e ndishme. Ndishme është. Që pak? Që. Ta moj në veti. Di ku e ka defektin kjo? Ha, bac, se s... Që e tash kallzoj. A di për shka ati non stop i ban ding dong ding dong ding dong. Ha. Se ja tërheq fusha magnetike që të me mekanizmi qëto, edhe kjo është e me u bo O, bac, nali se po ma kujton një farë filmi. Shaka e ka edhe shtimën e mirë e ka. Qa po? Qa po, bac? Isuf, Ha? po ndoket ai ka mekanizmin e Dukatit. Qysh? Po po basha sytë e ballit mekanizmin e Dukatit e ka. Po ti që ta shpeshe, ha? Po që ta shpesho se s'mujta me po ma herë se me pluhun ke. Po mirë e kishe shumë pluhun paska. Ti është një Dukat që tu. Që që? Ha? Shka po më bac? Qa kjo bac? E di baca letër. Letër? Qa po shkruan? Shuj, ma. Vazhma. Vazhma. Ama, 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 ta lexoj, ama. Se, hajt, hajt lexoma, hajt lexoma, hajt lexoma. Ama. Qa po shkruan? Ka dalë. Bac, veç shqip në koka që kjo, Ajo, a? po, po thot Muzeum Viena. Edhe po një vit 1864. Çka jebe ka thu? Muze Muzeu, Vien. Muzeu i Vienës, a? O, bac, kjo koka, Kjo është aset kombëtar, mër. Ku, ku, ama? Një, no, një te gjashtë ka po shasyt e ballit, po. Viena. Ku ku baca kushton shumë që kjo? Po që kjo? Po ku nuk dojnë me ditë kur kush jashtë në dugojt e na? Pse nuk do të me ditë? Sa është aset kombëtar? Kushton shumë? Po mirë e ki, a di qysh peshesim? Ha? Ta budallja, Pse? do të me thirr Hajdarin. Pse me thirr Hajdarin? Me na i zonë qatë djalin që e ka pru me ditë kush ai, ku e ka marrë këta? O, le Hajdarin shes me bëj pari, bëj tre dyqana, o Nuk bac. po shes, nuk shitet kjo. Gjithë shka me pare. Kjo ka vlerën e vetë, që i zonë mos tani. Pse do me marrë në dyqan, o bac? E thirr Hajdarin, e ban të madhe këtë punë, vinë mediat, thonë që, Esnafi e dorëzoi asetin kombëtar, nuk e majti për veti. Se dhe ashtu i ka dalë zoni zi, Dugojës. Të bo budallakina. Në dhe ani bac, se qështu ke metë, të, të i kthoj qëta asete ke metë. Pa shkuj më mos më shkërlat. Kjo më ka thënë mu. A e ka qa vidha. Edhe pincetën piskatorin me. Ta kom dhonë që aty e ki. Po pasha si po. Gloria, shihe me bacë. Hej, zoti ma. Dajë, tash duhet me çmontu. A e ke majtë mend që e kom çmontu? Se duhet me ja kthy pjesë në vend. Po, po. O duhet me thirr mas nej kurator, pe vjeni me, me armë me nej montu e vjeni nati mas anej. Baca thashën e mend të buka i kom se pisa ba gërë zor filharmoni Vienës më kam bu. Esnafi, hajde te esnafi. Esnafi fundin mbeti Valla be Xhener po të kallëzoj. S'ka polic në këtë rrethinë që ti dënon. Xhener! S'ka. O, Hajdar? Hajde bac. O, sa mirë ke bërë që ke ardhë bash në momentin e duhur. Një me? Po, pa shasi. Ervi në momentin e duhur. ane. Rap tap. I saktë si sahati. Bravo, bravo, bravo. Qysh ke ti? Çka pas ke dalë? Erdha pas tash më tali dyqanin bese babës O. ditëlindjen e ka dy ditë, tash të bëjmë një surprizë këtu. Ka baba të magari, surprizë mi bëna. Qysh është një me unë? Mirë, mirë bac, mirë, se hala s'ka çelin në të pritë po të mill për vjet, po që s'po çel. Po harroj, bre, po harroj që ka dek. Po çka me bo, me vetë vjet me bon vetë. Dyqanin apo më për ditëlindjen? Qëre shka po të kallzoj. Ta jap për për ty e jap krejt, nuk ka problem veç me ta kallzoj një rast. Hajde. Se edhe familjari tem, si a di, ja, kom gabu i herë, ja kom lonë dhe më kurse jap. Po, Pa tek jam mimoza që ka vllau tem. Axh, axh, apo ma jep dyqanin, çka më duhet në dyqanin, a kena zgjedhje. Në bashkë thash, po hajt po ta jap, po a di mos hini kallaballëk aty. Po dhe po, që ishe kanë zënë. Me ministra, me kryeministra, me deputet, me krejt, kështu bacar. Unë veç ka përcefsha, edhe Po. duhet për mas. Po dhe? Kur e sha, bam bum, kur kom hy. Pa sha adhamin e Altonit që veç që kjo më kish pas met. Jo. Me sa garant nuk e kanë pa, se ata në kishin fshi. Që që, edhe mos më ngushto, mos më ngushto. A pe një këta, këta sahatqia, këta që kanë shku në Amerikë, mo ti ka shku ai në Amerikë. Sahatxhi. Që ka vetëm ti dush me njoft. Aurita Sahatqia, ajo kënën tash. Ka bë do vjet. Ja. Aurita s'pe në për durët mia Aurita ajo. Aurita Sahatxhi. Ta të rritë bëj thojnë për shkurt. Rita Ora. Ha? Qa është Rita Ora? Rita, me, Aurita Sahatqia, Rita Ora e ka bo. Që të në për durët mia Aurita ajo? Po, Po kënoj ke, vini më pat bo një kongë. Ai. Po, baci muso, baci muse, a ka zënë kush, ta ka trush, se nese se, një he? E hi në mlot me pas. Po, qëre? Sahatin e me këti ja e ndreqe? Kujt? Këtipe që, që folke shpejt Ah, po, po, jo më çfarë ti, alo, alo, pluni s'po muj mja Ma, herë. ma, ma, bac, ma, bac, ma, bac, ma. Ndreqja njerit, ndreqja se njerëzit din për serioz. Mos e një të shka thojke njeri. Po, ma bas me një e njiva, po me morë vesh, kur gjon jo. Bac, më nuk më dukesh me. Je të udrit, a ka kërset Denisia? A di shka është puna, Hajdar, nëse e sheh djalin që e ka pru sahatin, qëre për cele ka përshkuar se na duhet ai. Ku me gjithë më në bas nuk e njoh, vallahi nuk e njoh, o bas. Se s'di ku me gjetë, o ti, unë e bosh, nuk, me sa ndore prunët e ti, O, të nuk e vaje, të njoh. vaje, të vaje, ai ta mos u tremni. Qa është puna? Kam zbulu që qaj sahat e ka mekanizmin e Altonit. Që shpe qaj sahati kitë me pluan, qaj i keqi me altana? Jo bre, jo me Altan, mekanizmin kryesor e ka të përbëm të preferuar me, me ari. Valla bac e pas e hongër. Pse? Paragrafi 4, neni 3. 3. Thot nëse gjindën senet e huja në dugoj tone, të ka hongër dreqi me 3 vjet burg. Ja sa Allah i në ke lodh me këto. Nuk të shën letrën. Letrën ta ka dhënë ai bulli amerikan, hyn më O, ma në fund, më qëllove. Ha qëllojën e ty. Një? Ha, shka, qysh? Që? Gam. Ajo është aset kombëtar, baca. Ku me ditë sa pare bën, ata duhet me dorëzu në muze të Vjenës, a në muze të Pragës, a, ose ose tek e fundit me çu në në Kukaj. Qa që shtrejnë ta sa me qu në kukaj? Po, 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 po. Duhet me ra mas saj pune. Zina djalin edhe arresto. Jo, bac, unë e priti ata kur të vere këtu. Ja, kur të vere këtu, unë edhe top, top, krop. Pa se dhomin Altonin mos më arresto këtu në dyqan. Ma, ma, o, bac, ma, mi, nga mu se ma mirë në të qaftonin. Se kur të arrestoj këtu, thojnë, Musa Kursari po kthen orën në kukaj. Po, të morë. Merë këto, ka dalë, tu bë vetë, tu bë që të ma pitu gojë. Shka dush bën atje. Veç e du në burg atë djalë. Jo, mos tani, e, flej dalë për këtë punë. Ose me, me, me ma bo këtë në dyqan, po thonë qëre, te Musa po therrën me thika. A, e ba, thu, ma, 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 na ke shërdhu me se ta te Musa, te Musa, se ki me gajlen tonë, e ka kërkur smirët me ty, o bac. Si cëlli e ka punën e vet. Ma, ngo, ngo e be që këtë darinjën, ngo e be darinjën. Ma e mo dhe bëhet. Musaj që shtash, e kthen orën në kukaj. u. Ani, ani, edhe unë po, po, po shkoj pe drejtë që sahati t'ja bëj gati. Oh, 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 oh. Osë më da prostata. Një? Esnafi Hajde esnafi Esnafi Esnafi. Kafi fundin beti Me të mshel dera me qelë se me të e përbin qelësin. Me të ne kalzën dritë e ullinit. Ah, po baj ka që ashtu. Hajdari mas dere. A, Hajdar? Hajdar, shka i ka ban pas tu? Që, për e sa tonë? Ja, më bas se si të shajt një, tutet. Pas, pas e kom një ide, merr një ide të fol ti. Për shembull ky në ti në shang, e kur di ajo unë veç e preki me kom ky çohet, e arreston. Mo ti s'ke, e ke arsyetu rrogën, hiç mos puno. Faleminderit. O, cup! Ha, Sa ka tove? ka dalë se pahiri, ka dalë se edhe unë jam, o bas, ku me qaja me një ajo të se fort mu vanu. E shoh nuk kena vakt për për buk tash. Kena kena halle tjera, derte tjera, plan tjetër, shuj tash. Unë s'u koncentru unë, apo. Mos u koncentro. Çfarë jeni ju? O djalë, hajde se nuk mënojmë, hajde deri jashtë mos. Ja, e, e, djali, djali. O, ky është ai, ky, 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 ta Kurmi, kurmi. Kumba. Hajde çes. Hajde gati ora. Gota, hajde sta, hajde gati. Ora. A, po, po, ora gati, e kena la, e kena Po, po, shpërla. po, po. Kena shpërla, kena shpërla. Kena Po, qitë. këtë njena. Këtë njena. Ha? Ora, ku është ora? A, ora, ta bim, ta bim, veç do që kallzoj për sa që është. Çka kujton ora? U po du më të vetë diçka. Po, urdhë. Fal. O, ma bas edhe me ma kallzu s'marr vesh hiç. Sa sa kujton ora, ora, sa pare kujton? A pare, a ç'do, a ç'do mora vesh pare. Sa pare kujton ora? A, pash a besën ai vesh me la 500 euro, me ndresh 1000 po. S'ka problem. S'ka problem. 1500 euro? S'ka problem. E, po, Po, që që ora? Shko, shko me. Që ora paguaj më një. Shko me Që ora, ta shoh më ora, ta shoh. Çe më ora? Kujdes, kujdes, kujdes. Ka, qa, qa, qa. Ka dalja, ka dalja. Shumë rebat, ish Shumë. maltretu kisha hat. Shumë ish maltretu. Kur me? Durt në, durt në. Kur? Ti ti. Kur? Dalje. Edhe kësa, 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 durt. Kësa, durt. Më njerë, më njerë, më njerë, më njerë. Lumt Hajdar. Mos për busët. Tash Keni mos rrini. për Rrini rahat tash. për, për bukën e gojës e kena bo mos u bëj ta faqat. O, bas, po ki po fol ka normal. Ha, të harxhun bateriet a? Jo, mo. Ki me mashtru dikan, ha? Ti. Unë unë e di çka ka bo ky. Ha. Ka fol shpejt me qëllim që mos më janë nxjerr në informacion këtij. E mëre baci. S'ka mujtë të Rusia me mashtru, Hajdarin pe mashtron ky. Ku e ke marrë satin? Mos për burë, sa kemi bo për bukën e gojës, mos u bëj ta faqat. Ku e ke marrë ato të vet? E kemi vjedhur. Ku e ke vjedh? Në vjen në këtë shfap. A vjen e të mullarit, ti s'mund me hy me vizë aty e po shka me vjedh diçka. Vjen një grup shokësh që organizojnë vjedhje, kështu piktura, vjetërsina. Tu, zoti, marro. Pse prunë e tonë? Po mu duk pa sigurt, mos e din shokët ku është. S'munden me e gjet, e thash pa e sjell këtu. Qofej. E di me mu. Mere. E, Kujdes bese s'ndodh më. Nuk, nuk do ndodhi më. Në lë gojë kur fole Hajdari. Sati do të me u kthy muzeut. E, a Cufo, e da- E dajmë katësh. O, hiç. Cufo, mos e lëmro ambasadën e Austrisë në Shkup, se unë e mirë në me to. Bas, ru ambasadën se mi më le. Qa, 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 merë. Do, o, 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 shep. Hajdar, selam babs, mos harro, hej. Tani, ja nisa me morë vesh se fol ke mirë, shqip. Çfarë hajnë janë këta tonë, baca? Unë në muze të Vjenës nuk më kanë lënë me hy me bilet. Esnafi Hagdet esnafi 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 fundin beti.